Të ftuar sonte për diskutuar rreth asaj se çfarë ndodhi me ish kryeministrin e Kosovës zotin Ramush Haradinaj e kam deputetin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Rustem Berishën. Mirë se erdhe zoti Berisha. Mirë se u gjet. Çfarë ndodhi sot konkretisht në Komar të Francës për rastin Haradinaj? Por realisht edhe ne si subjekt politik, po edhe gjithë qytetarët e Kosovës sot kanë pritë që e kanë pritë një vendim për lirimin e zotit Haradinaj. I cili realisht ndalimi i tij dhe arrestimi është bërë mbi bazën e një fletarresti të lëshuar nga shteti i Serbisë. Edhe ne jemi kanë mos të bindur se drejtësia do të triumfojë dhe sot zoti Haradinaj do të merr vendimin për lirim edhe për kthim sa më të shpejt në Kosovë. Kjo që ndodhi sot realisht është një zhagitje një muaj ditë deri me 2 mars, një pritje që mendoj që nuk është në kuadrë të pritjeve tona, sepse është një periudhë gati një muaj ditë që zoti Haradinaj sigurisht si kish mujtë të vjenë Kosovë, të japë kontributin e vetë edhe tjetë bashkë me familjen e tina, por si doket, si po shifet sot, në gjykata ka marrë një vendim tillë që për një është realisht e papranueshme, edhe materia mbi bazën e çkafit po ndalohet, edhe zoti Haradinaj është një materie që është e vjetrum, ai dyherë e ka dëshmu drejtësinë, dhe më thënë pafajsinë e vetë në tribunalin e Hagës. Ne jemi realisht shqetësuar me ato që ka ndodhur rreth zotit Haradinaj, edhe presim që ndërpritet kjo lojë që nuk është as pak e lehtë, nuk është kjo vetëm një goditje që po i drejtohet zotit Haradinaj, por është një goditje që është kundrej vendit ton, kundrej shtetit ton, është një lojë rrezikshme që po bëhet rreth shtetit ton. Edhe besoj si edhe Franca, por edhe tjertë që kanë, qëfar dhe ndikimit në ketë duhet a kënë parasysh, edhe sepse drejtësia ma në fund duhet triumfaj. Une nuk frigona që në fund edhe me 2 mars, zoti Haradinaj nuk do të lirohet, një mos e bindur si drejtësia ka me triumfu, por ajo që unë e frigona pa drejtësive edhe lojnave politike që mund të lidhen në lidhje me rastin Haradinaj. Kjo shtyrje, a mund tjetë kushzuar nga vëllimi i lëndës e dorzuar nga ana e autoriteteve Serbisë në gjyson? Por tani unë të gjitha informatat nuk i kam lidhje me ketë, sepse ne ishim në seancë edhe nuk kemë do një informatë zyrtare cila është arsyeja konkrete, po si do qoftë baza mbi cilën përmbahet edhe është arrestu, është ndalu zoti Haradinaj, është e pa drejtë, sepse e përmbahet prej një shtetit i cilë edhe prej një regjimit që ne dim që ja i regjim qëfar pasojave edhe qëfar dome i ka shkaktu Kosovës për një regjimit Miloševićit, sepse bëhet fjallë për periudhën e ti. Ne në Kosovë kemi shumë dome, shumë masakra që ka ndodhë prej ati regjimit, edhe ne si luftetarë të lirisë, si ushtarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, e kemi krytë dëtyren tonë në lidhje me mbrojtjen edhe qlirimin e Kosovës, kemë dashtë që dalim zatë lufta jo në kasen e drejt, mbetet edhe unë e mos i bindur se edhe zoti Haradinaj do të lirohet edhe kësaj radhe do të triumfoj sikur edhe do të fiton këtë betej sikur se hera o tjera. Beogradi pretendon se ka ofruar prova të reja për si shtuhet, nuk janë parashitur gjatë gjykimeve ti në Hagë. Atje ku është pallë edhe i pafajshëm, për çfarë provash mund bëhet fjalë nëse keni arritur të shenjat edhe materiale? Po nuk kem pas mundësi, por ne mund ta dim prafërsisht se këto janë gjitha provat që janë fabrikuar prej Beogradit edhe
skenarët, fenomenet që lojnat që po lunë Serbia në raport me shtetin e Kosovës e kanë një qëllim të vetëm që të destabilizojnë vendin tonë, shtetin tonë dhe në arenën ndërkombëtare të dëshmojnë se ne jemi të pa aftë për me bashkëtet. Kjo një farë forme po dënë që me skenare, me lojna, me skenare tila që po i banë edhe në veri të Kosovës, po edhe me arrestime të luftetarëve të lirisë, një farë forme po dënë me nëjqitë ato temat të rënditjes, edhe ne mu marë me temat caktum, edhe mos mi kryu ato obligimet edhe detyrat tona që i kemë si shtetë. Po pavarësisht prej kësaj, unë jam mos i bindur si këtë nuk do të mund të arrinë askush, sepse liria jonë është e shtrejtë, është pagu shtrejtë, kemë pagu shtrejtë çmimin e lirisë edhe si tillë, ne do të angazhohem edhe do të vazhdojmë që me çdo kusht porosinë atyre që kanë pagu shtrejtë çmimin e lirisë që të çojmë vend. Zoti Haradinaj dhe familja Haradinaj janë të njoftur, jo vetëm duke gjenë, por në krejtë Kosovën, me sakrificin e tyre si familje, me angazhimin e tyre në luftë. Edhe unë jam shumë krenar që kom pas fatin që edhe në gjatë luftës, gjatë periudhës 98-99, të bashkëveproj, të bashkëpunoj, edhe të jam pjesë e luftës ushtrisë shlimtare të Kosovës në zonën e Dugagjinit, ku Ramush Haradinaj në atë ku ishte edhe komandant i zonës. Por, kjo që po ndodhë, është shqetësuese, jo vetëm për ne bashkë luftetarët, por për gjithë qytetarët e Kosovës. Sepse ne kemi pritë se Franca është një prej shteteve të para, që e ka njoftë pavarësinë e Kosovës, edhe kemi pritë, i kemi respektu, kemi mendu si do t'i respektojnë procedurat që i kanë, por kemi pritë që vendimin do t'a merë pozitivisht edhe një farforme drejtësia ndërkombëtare do triumfojnë saj për këtë rastit Haradinaj në Francë. Po ja që edhe që ndodhi, dhe më thënë u shty, por mbesim me shpresë se me 2 mars kjo dhe të ndodhi. Avokatët thonë se në rast se gjykata e hedhë poshtë kërkesën e Serbisë, zoti Haradinaj do të lirohet, po nëse ndodhi kundërta, vendimin e fundit, ose fjallin e fundit mund të japë Ministri Drejtësisë në Francë. Po, ashtu i kanë procedurat, pavarësisht, dhe me thonë, Franca mund të merë vendimin për ekstradim ose mos ekstradim, ndërsa fjallin përfundimtare ose vendimin përfundimtare Ministri i Drejtësisë në nënshkruan, edhe ne shpresojmë që ata e din realitetin që ka ndodhë në Kosovë, e din që këtu ka ndodhë një luftë, edhe kanë qenë edhe vetë pjesë e NATO-s gjatë bombardimeve kundra e Serbisë edhe jam ose i bindur si gjitha këto elemente ata do t'i kenë parasysh në kohën kur do të marrin vendimin. Në rast të një vendimi për ekstradem, por edhe gjatë kësaj periude, a mund të krijojnë tensione të reja? Por nuk, po sigurisht si do të krijojnë tensione të reja, ajo është një lojë e rrezikshme që besoj si janë vedishëm edhe ata vetë, edhe une nuk e besoj që Franca dhe të merë një vendin të tilë, por mbetet të presim, sepse sot situata e përgjithshme, dhe më thonë, jo vetëm në Kosovë, po edhe në rajon, situata globale nuk është e tilë, si ke mundësi t'i parashikojmë gjitha ato që ka mund ndodhin. Se janë shumë sene, shumë qeshti që janë pa parashikushme. Po me gjithat, mbesim me shprej se kjo punë nuk do të ndodhe dhe Ramushi do të kthehet sa ma parë në Kosovë. Një numëri madhe i shqiptarve ishe në mbështetje të zotit Haradinaj sot edhe para gjykatës në Kolmar. Qëfar do tjetë të në vazhdimësi mbështetja qytetare? Po nëse në ka bo, diqka mundi krenar është mbështetja dhe përkrahja nga qytetarët, nga shqiptarët, për Zotin Haradinaj, për lirimin e tina, jo vetëm Kosovë, por edhe në diasporë, në gjitha vendet faktikisht ku jetojnë shqiptarët, edhe gjdo luftetarë, gjdo kontributdhenës që ka dhënë për lirinë e Kosovës, që ka ndi vetën krenarë,
me organizimin e shqiptarve, me vedien e shqiptarve dhe me përkrahjen që ju ka dhënë Zotit Haradinaj. Por tash cilat do të janë planet në tërmen si do të veprojmë, unë saksisht nuk mund t'ju them në këtë moment, sepse ne kemi një kryesi, kemi partia funksionon, edhe sigurisht si planin se cilat do t'janë hapat edhe si do t'veprojmë në tërmen, do t'na bojnë me dijen një kohë shumë të shkurt. Me që po cilësohet edhe si në ndalem politik, që fa po bëni institucionet për lirimin e Zotit Haradinaj? Po, institucionet e Kosovës kanë ndërmarë disa veprime, edhe ajo që ne duhet të shtrojmë vetes si pyetje, është ajo mjaftueshme që ne po bëjmë për Zotin Haradinaj, por ma në fund, jo si ish komandant i zonës ose ish kryeminister, por si një qytetar të Kosovës, se shteti jonë duhet të angazhohet edhe të ketë një angazhim maksimal për çdo qytetar të Kosovës. Nuk e di është e mjaftueshme, unë mendoj si ne kem hapësirë dhe mundësi që të bëjmë shumë a shumë se sa kanë bërë institucionet tona, jo vetëm këtu në Kosovë, por mendoj si edhe Shqipëria duhet të thotë mendimin e vetë, ne kem ministrat e punëve të jashtme, ministrin e punëve të mbrëmshme, edhe këtu, edhe në Shqipëri, të më thonë, kryeministrin e Shqipënisë që ishin dashë, nështu ta keni angazhim më të madhë në lidhje me këtë çështje, sepse kjo, me të vërtet, është një lojë që po luhet, që mund të ketë pasojat pa parashikueshme. Faleminderit shumë, Zoti Berisha. Faleminderit për juve. Shkëputemi me një blog publicitar për të kthyer në pjesën e dytë të kontaktit me aktualitete të tjera.